Një 39 vjeqari identifikuar si Brikën Sanaj është ekzekutuar më armëzjarri në zonë e kodrës e dilit në krej qytet. Gjarja mësojt këndodhur pak para mbesnatës në momenti kur Sanaj ishte duke parkuar automitin, dërkon nga një titër automit në Levizje, është apur zjarë me Kalashnikov në drejtim të ti. Filimisht 39 vjeqarin beti plagosur, por në doroj jetë të kësa po transportoj në spital. Në të gjitha dokumente që ju gjithë me vete, emri viktimes është bërken sanaj, me gjitha të ajnë nga rojet private të kodrës së djelit, si Anton Gjini, dhe kishtë më shumë se një vit që ishte rezident të kjo zonë. Viktima ishte pa presidentë më pashën penal, ndërsa dyshojt se kanë qënë dy autorët që kanë kryer vrasjen. Ata duke të kënë qënë profesionistë pasi u ka shpëtuar vetëm një gëzhoj në vendjarje, ndërsa më vonë në policinë e kryë qytetit u raportua për një makin të digur në zonë në kasharit, që ka dyshojt tjetë përdoru në krim. Policia është duke punuar në pisën e vrasjes për akmarje, pasi burimet bënë me dies se në vitin 2012, vëllaj Sanaj ka plagosu një person në ishull lejsh